Mbrëmje dieshme në teatrin Skampa ishte sa emocionuese, aqe dhe energjike. Të rinjt, konkurentë Dance Dream 2 me shpirtin e garës kanë dhënë një super spektakël në skenë. Ndërkohë ajo që duket është fakti që Dance Dream po kthehet në traditë duke aktivizuar të rinjt nga të gjitha shkollat e qarkut e Elbasanit. Organizimi i këtij eventi kulturor artistik në natën e këtij finale ka bërë që salla e teatrit Skampa të ishte mbushur si asnjëherë më parë. Me numra të ndryshëm kërcimi, modern, popullor dhe klasik, kjo natë ka bërë bashkë qindra të rinj nga të gjitha bashkitë e këtij qarku. Dance Dream zhvillohet për të dytin vit radhazi dhe është një veprimtari që mbështetet nga Bashkia Elbasan, Qendra e Artit, Këshilli i Qarkut, si dhe Dar Elbasan. Pas të gjithë performancave, juria u tërhoq dhe mori vendimin. Drejtori i Qendrës së Artit Kliton Kapaj dhe të gjithë pjesëtarët e jurisë ndan çmimet për të gjithë shkollat fituese. Në emocionet e të rinjve janë përfshirë dhe prefekti i qarkut Elbasanit Gledian Latja dhe nënkryetari i bashkisë Ervin Saraçi, të cilët veç vlerësimeve për këtë super organizim kanë shprehur mirënjohje për aktivizimin e të rinjve. Dance Dream 2, emocione pafund. Salla dhe skena e teatrit Skampa po dridhesh nga emocionet. Sot teatri Skampa ka qenë rreth 600 veta. Emocionet në shëquran gjatë gjithë kohës, çmimet të mrekullueshme, besoj u kënaqën të gjithë shkollat, gjithë morën nga i çmim dhe besoj u vlerësua më i miri dhe ato që u paraqitën më mirë në të dyja anëtët. Tashmë Dance Dream është bërë tradit, është në edicionin e ti të dytë dhe besojmë që kjo tradit e mrekullueshme do vazhdoj dhe do jetë një mbështetje gjithmonë më e madhe për të rritë e këti qytetit, një mbështetje gjithmonë më e madhe nga bashkia e këti qytetit, gjithashtu dhe nga gjithë faktorët e tjerë që mbështesin të rritë e këti qytetit, si që është qarku Elbasanit, veçanërisht dhe prefektura e qytetit. Dance Dream dyshi ishte një event që për nga përmasat mendoj se i jep shumë hirësi sa i skene. Rrisja këtë vit një sepse ushtri në të gjithë qarkun, patën arë dhe nga Brazhdi, nga Gramshi, ndoshtë ta vitën tjetër në basë mund të vijë dhe Peqinit, qka do të bënde më të mirë këtë event. Mendoj se të rritë në këtë event të regunë edhe njëherë që ata mbartin vetë vete vlerët e trashëgimisë kulturore të kombi tonë. Unë besoj se vajti shumë mirë, të gjithë dolën të knaqë, u bëj një punë e paloqshme nga ana si të nëzënë, si të mësusi, si të koreografi që cilë kam punuar. Pra du të thëmë me plot goje që bashkia jonë Elbasan e mbështet gjithmonë rinin dhe ka në planin e tyre të parë. Bashkë me Qendrën e Artit dhe Drejtinë Arsimore, si dhe qarkun, duhet i përshëndes, i falenderoj për mbështetjen e tyre që i kanë dhënë në këtë kontribut. Unë ju uroj suksese dhe e them me plot gojë, shifimi vitin tjetër në Dance Dream 3. Fitues të çmimeve të para ishin Gjimnazit Dhaskal Todri dhe Kostadin Kristoforidi në zhanerin modern dhe popullor.